Sultan Mehmeti, do të thotë nga periudha kur ai ka marrë pushtetin nga baba i tij, Sultan Murat i dytë në 1451, e deri në vdekjen e tij në vitin 1481, do të thotë në periudhë rreth 30 vjeçare, ai ka qenë do të thotë i përfshirë në ato luftrat e mëdha pushtuese kundër trevave shqiptare, që kanë qenë vitet e rezistencës së Skënderbeut. Dhe si pas historianve, do të thotë historiani i fundit, i cili jep dhënat e fundit është Oliver Schmidti, do të thotë për masat e agresionit Sultan Mehmetit kanë qenë aq dramatike, sa që llogaritet se rreth gjysma e popullatës shqiptare është shfarosur. Jo vetëm që e ka shfarosur popullatën, po aq i madh ka qenë agresioni sa që në një periudhë të fundit ai ka urdhëruar edhe malet me i djeg edhe me i prej, për shkak se mjau pamundsu guerilës së Skënderbeut me bosul me guerilët ndaj trupave të tij. Do të thotë, e rast një nga rastet më tragjike për shembull është rrëthimi, tash ndalemi në Kosovë, është rrëthimi i Novobërdës në maj të vitit, në qershor vitit 1455. Në një kohë kur kështjela Novobërdës, Artanës, si që themi ne, ka qenë duke mbrojtur nga shqiptarë, nga një komandant shqiptar, Lesh Spani, një familje male, feudale, shqiptare, cila ka qenë atë pjesë i lidhës Prizrenit. Dhe si që të regojnë historian, dhe më honë momentin kër është dërzu kështjela me një qërshorë në 1455, do më bërë të adin, do të kanë duhet një masakrët mërshme. Pas dorëzimit, këtë mashkujt i kanë masakru. Gjitha gratë, vajzat, do më honë, i kanë shëndu në sklave të turqve dhe kanë shkretu këtë vendin. Do të dhe është një figurë e cila është problematike në pikpamjen e historisë tonë. Dhe nuk mendoj se ne do të thotë moralisht edhe kombëtarisht duhet ta pranojmë që një muze, çfarë do të quhet ai, në kryeqytetin e Republikës së Kosovës, në kryeqytetin e shtetit të dytë shqiptar, të ketë emrin e këtij njeriu. Turqit nga ona tyne mund të kenë vlerësime të ndryshme, do të thotë. Sigurisht. Po, a i dhe vetë titullin e ka pas të atilë, fati, pushtus, do të dhe i vetën e ka konsideru, jo si qlirimtar që është përmendojnë disko, po si pushtus, do të dhe si njëri që pushtën teritorët e vendet tjetë. Kjo ka qenë me dimenzioni i parë që për mu ka qenë problematik. Dimenzioni i dytë ka qenë se në një kohë, në një kohë të një krizët madhe që po kalujem në edhe ekonomike, edhe me pandemin, edhe aspekte tjera, kam pasë si krejtësisht absurde që komunat Prishtinës me hargjuni shumë ashtë të madhe të fondeve, dhe të thotë një projekt i cili edhe si i ti nuk duhet e ishte, po edhe mund të ishte dhe me modest. Unë nuk po thëmë që ajtë duhet mërzu. A te duhet më renovu e më smullon që shëllon i manastirit qitore. Po edhe me renovu, po jo me u shëndru në muze të një kriminelli. Unë e bashkë besoj që duhet më shëndru në muze vrasës. Unë e kontestoj faktin që është e pa moralshme, është antikomtare me bon muze, Sultan Mehmetit. Në kohën e shlirimit të Stambollit në vitin 1453, ka qenë një shqiptar. Brankovic i bili trupat për Ballkanit ma shumë që i kohë sërb. Se sërb në të kohën kohë aljat. Mehmet Zëk në shkosha. Brankovic i bili trupat e parë që kanë shkel dhe muret e Konstantinopolit, së kontë Brankovic. Tash, edhe nëse e shumë... Mara Brankovic, gruja Sultan Mehmetit, Muratit e parë, që ka qenë dëmon Serbja që ka duku Sultan Mehmetin, kështu që ato borime që ti po thu nuk figurojnë kërkon të borimet perëndimore që shqiptarët kanë marrë pjesë. Vitin 1453, kur Sultan Mehmeti ka rrethu Konstantinopolit, maj 29, maj 1453 ka marrë. Në atë kohë shqiptarët kanë qenë në luftë me Mehmetin. Nuk ka pas mundësi ta me qenë armiq edhe me shku minimum me rrethu. Profesorin arkeologjisë mundet me në dhonë një shpikim më të sa. E para ndosha një dy gjona thjesht me thonë të qështja e qlirimit. Ndaj, nëse e marem në aspektin doktrinar, okej, mund të pranojmë se u shliru, sepse u shliru nga të krishterët, që mund tjetë pa fetë, për ndyshë s'ka asë një kuptim, qlirim, dhe se në shtrojt pytja nga kush e shliru, na. Kështu që është pushtim klasik, dhe nëse referohem edhe historiografisë edhe gjitha, dhe thëtë kemi të bëjmë me pushtim klasik Konstantinopoli, sikunde që kemi të bëjmë me pushtim klasik edhe të hapsirave arbërore, kjo është e pa diskutushme. Mjafto me përmend, ndoshta të sinë bëjmë, që është një kronist i Mehmetit dytë,
i cili tregon më së miri kur flet për çështjen e pushtimit të tokave në këtë areal, flet edhe për pushtimin e arbëve, dhaj më së miri flet edhe për ato se çka ka ndodhur, a për mizurinë realisht që ka ndodhur mes jashtë që janë marrë civil, gra, burra, pleq dhe si plaçk lufte dhe kanë përfunduar në tregjet e skllavëve nazi. Do thotë këto janë referenca historike dhe janë të vërteta. Kështu që Mehmeti i dytë nuk ka armën ashtiru, po thjesht e ka pushtuar këtë vend. Do të më shëndru një muzej i cili kam e shpërfaq krejt këtë kontribut ton 500 vjeçor gjatë perandorisë osmane. Kontributi jon sigurisht sinan Hasanit të Jugosllavisë. Me këtë teori ton që për, po flasim për një perandori që i ka pas 44 kryeministra shqiptar. Po s'ka lidhje. Pesë autoritete edhe Rahman Morina e sinan Hasanit kanë qenë kryeministra në Jugosllavi. Po ata nuk janë qenë kryeministra që na kanë përfaqësuar neve, ata janë për veti. Qysh ka qenë sinan Hasani, qysh ka qenë Rahman Morina, qysh kanë qenë 1 milion prallëtor që kanë shkuar në pushtetet perandorake edhe kanë shërbyer. Shqiptarët e mbok kom, përveç kur jenë quë kundër perandorisë osmane. Është e vërtetë që kemi thonë Sadri Azem, ne kemi thonë rreth 20 perandor, dy perandorive romake dhe bizantine, nuk kemi bashkësundu me ta, kështu që du të kemi... Po, kështu kemi thonë po, po edhe nivelli së tonë, kështu që du të kemi shumë kujdes kur flasim për këto koncept. Edhe në rrofshin e sot, shumë pse Turqia mundet me pas probleme neve, se na flasin pa vërteta. Cila është e pa vërteta? Jemi gjujt, cila është e pa vërteta? Na skem të vërtetë. Në vazhdimsi. Po ç'është shtrim? Që perandori. Po ç'është shtrim? Po ç'e thoshë onë çka po? Onë çka mendoj është e rën, e ajo çka thot turku është e vërtetë. Ç'është shtrim? Jo, jo unë. Ç'është shtrim? Jo unë. Ç'është dikush tjetër? Jo. A di çfarë do të thotë? Republika. A di çfarë do të thotë? Jo, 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 jo. Jo, po ta them. Republika e Turqisë në Kosovë i ka realizuar 700. Me pranu dokumentet zyrtare osmane si të vërteta. Sot. E pse mi pranu tjetër po, kujtë? O shikur me shku që tash me marrë Beograd raportin e policisë serbe për vrasjen e Adem Jasharit. Edhe ja, me thonë qaj është e vërtit. Kjo është bifje. Po se që që shojnë ata u që kjo është e pavërtit. Po lebra kjo është mentalitet i robit. Kjo është e pavërtit. Ju po dëni meri në gjallë mentalitetin e robit. Ju, kjo është o, jo, mentalitet kjo i pan balkanikve. Kur, mo, nuk ka me konë asë shkuptin, asë ka me konë krahin, asë ka me konë bila jetë, asë ku të gjithë. Ja, ja, teoria ju të i konë atësishë. Ja, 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 ja. Na kemi gabim, ato shka dhe në tërqit është e vërtet. Pan balkanistët, kjo është mentalitet i rubi, i rubi. A përshe vezin që ti, po të ngëllën sonë të sigur me konë një zyrtar, kështu besnik i Turqisë. Ti po fletë sigur me konë naj zyrtar, kështu besnik, ma turk se turqit. Jo, onë që kjo shpirti i robit, që kjo shpirti i robit, që politika dhe dhëndë hegemoniste, Erdoganit, po kërkon merin gjallë të këni. Onë po të bi... disa ja ka pas, ka pas sukses merin gjallë. Po të bi disa referencat po, librave, po, edhe ku po të qesë për ateje, cila tu një shohë, e tim tu po flesi për turk. Onë po flasin i shqiptar, i platformës vitit 1878, po flasin... Turqia, dhe thët, prej vitit 2002, kur e ka marrë pushtetin Erdogani, do të thotë, është e ka zhvillu një koncept të një lloj përpjekje, do të thotë, meri këtu influencen për gjatë vijave e politike dhe teritoriale që ka pasë perandoria osmane. Krejt studiust e ndryshëm, do të thotë që merën me Erdogani, të e quin e politikë neo-otomane. Qa është neo-otomanizmi? Kjo është aja që studiu se quajnë soft power, pushtet i butë. Do më si arrin ti influencët për mes soft power, për mes investime në kulturë, për mes investime në fe, për mes investimeve në edukim, në asim dhe tëtë. Këtë këto që i bënë tika, a, zbashku me dianetin, janë dy instrumentet kryesore të pushtetit të butë të Erdoganit të rajon, në Ballkan. Të më janë instrumentet të ti. Ato nuk kanë kur farqëllimi këtu me restauru në do një trashëgimi kulturur. Jo, me kryu do të tëtë masat e pushtetit të but që me rrit influencen e perandëri e Erdoganit të pjesë. Të më janë, qëllimi dhe më janë është politik. Me rrit ndikimin në Bosnjë, në Kosovë, Shqipëri, do të tëtë Maqedoni, Veriut. Në Arabi. Njeri, po jam në Armenia, që mundet me pas të thotë një rjet të shteteve rreth vetës në të cilët ati shko fjallë. Krejtë të që ka banë, investimet e tikas, dianetit, krejtë të kanë për qëllim, dhe mund, kanë një qëllim politik, që shkojnë në faturën e pushtetit të Erdoganit, që është përkërkujnë ta... që është përkërkujnë ta nga pipomja turke. Që vëllënë botën nga pipomja turke.
Do të qëllimi është politik. Këta nuk po e kuptojnë një gjë. Që doktrina e sotme e Turqisë nuk është islami. Është nacionalizmi turk. Erdoganit interesojnë veç interesat kombëtare të Turqisë. Avancimi i shtetit turk, fuqizimi i tij. Ai menon natë ditë, po flas kushtimisht për çata 80 milion turq që i ka brenda së tij. Dhe kërkon me instrumentalizu të gjithë të tjerët, naiv të tjerë, që menojnë se ky po menon portej nacionalizmit turk për atë qëllim. Ai e përdor islamin për qëllimet e nacionalizmit turk. Këtë mas mirë të dinë Arabia Saudite. E ke poshë farë madhonës të në shënumë e kanë me Arabinë Saudite. Ka dhumë në perandërisë osmane, këtë ato. Dhe këtë janë instrumente që a i përdorë në funksion të pushtetit të vetë politikë, fuqizimit të Turqisë. Kjo është qëllimi i madhë. Dhe këtë me shëndru zonën kur dikur ka qenë perandërisë osmane, një zonë të influensës të ti. Të cilën pastaj a i me përdorë, si një loj, dhe këtë si një loj presioni ndaj bashkimit evropian. Do të qyshta ka përdojnë neve 500 vjetë si ushtarë, si mishë për tëpë, me pushtuat pjesa, ne e këne. Problemi është diku tjetër, do të thotë, që neve, Turqia, nuk përna konsideran si dy shtetet të pavarur që mundën me kriju raporte normale, miqësore, ekonomike, politike, kulturore, me njërë tjetër. Qëtë është problemi? Okay. S'po të konsiderojmë bojmë me zbetën e pak? Shiko, apja bojmë me zbetën e si politikë? Ta morën vetëm shambullin e fundit, edhe po e përfundej. Do të shambullin e fundit. Njohjen nga Izraeli, vendimin për me mendosh, do të ambasadën Kosovës në Jeruzalem. Edhe vendet e bashkimit evropian, dëllën kundra, pe. Po, ka një qëndrim, nuk e respektojnë gjithë. Po, s'kanë bo kërfar presionin. S'kanë bo kërfar presionin. Kjo po vazhdojnë me bo presion të vazhdushë. Do të thotë ky po e percepton këtë raportin ton mes dy shteteve si jo si raport të thjesht mes dy shteteve të pavarura, po si diçka më shumë si një lloj tutele, si një lloj hegemonie mbi ty. Si vllau i madh. Po si vllau i madh dhe me kundër ty të kallëzoj çysh do ti do më menu. Jo çysh më menu tash, po të kallëzoj çysh ti dush më menu edhe për të kalumë çysh më. A në dhe miku e kështë e bërë nështë? Po, nuk është raport i shnush. Nuk është raport i shnush. Po, pse bëndodhë kjo? Se do të është koncepti ti i soft power, po dërë me shtrinë dikimin e vetë. Po, ja mërë bërë që është bo fuqi i rajonale, po dërë me shtrinë dikimin e vetë. Mirë po problemi. Shilo, po ka, absolutisht. Për mes përfaqësuesve Turqi jetojnë në Kosovë, dhe që pëthuj që asë një qeveri nuk formohet pa votën e tyre. Pra, jo. E ka edhe një rëndë që... Dikimi është të evident. Dikimi është të evident. Po, problemi është se ne duhet të trajtojmë marrëdhëniet mes dy shteteve dhe duhet të jabim qartë Erdoganit, që ne monemi me që janë kështu, si dy shtetet pavarur, që janë mike me njona tjetërën, po jo ti me ushtru hegemonimim. Kretë që kjo problemi, nuk ka asë një problem tjetër. E para punës, ne do tëtë, s'kemi kurfar arsye, s'kemi kurfar arsye, ne me pas stereotipje, parazykime për tërqit. S'ka kuptim, asë nuk po flitet për ato. Do t'i bëjmë qarta këtë dalime. Problemi është krejtësisht të hegemonia. A kemi luftu, a jemi vra, a jemi gri, për me bo që të shtetë pavarur, me ushtiru për Serbisë njëre për gjithmonë. Pse mërdo të tashna pej sundimit Serbisë me shku në ndihimin e dikujt tjetër.